Kolektori i urave të zeza në Libofsh është kthyer në mangthin më të madh të banorëve të zonës. Një investim i shumë pritur por zhgënjyes për komunitetin e kësaj zone të lënë totalisht në arresën e investimeve, pasi edhe pse është shpenzuar një shumë disa milionshe, është lënë jashtë funksionit. Urat e zeza derdhen në një kanal të mbuluar nga papastërtitë e madje përhapen edhe në sipërfaqe, duke u kthyer në një kërcënim serioz për shëndetin e banorëve. Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë për kryetar bashkie në Fier, Evdar Kodheli, teksa është njohur nga afër me këtë problematik shqetësuese, gjatë takimeve me banorët e zonës e ka cilësuar një investim sa për t'i hedhur hisyve komunitetit të Libofshës. Mundohemi të kolektori urave të zeza të fshatit Libofsh. Si që shikojmë, është një kolektor cili ka kushtuar shumë, por që është në përmasa shumë të vogla, por që evidentojmë që nuk kryen funksionin. Si që shikojmë, është tepër evidentuese, është i tengopur si kolektor dhe të presim që të kryen funksionin e nevojshëm. Dhe derdhjet kryhen në këtë kanal i cili duket që është totalisht në harres, e tregon që është një investim sa për t'i hedhur hisyve populatës dhe gjitha mbeturina derdhen në teren, ku është një rrugë, ka banesa afër dhe kolektori ujrave të zeza është totalisht jashtë funksionit për të cilin është ndërtuar dhe që duhet kryej punën e tij. Banorët e kësaj zone përballen prej vitesh me mungesë të theksuar të vëmendjes nga ana e pushtetit lokal, duke e kthyer këtë zonë rurale në një geto të lënë mëshirë të fatit dhe në arresën e investimeve. Por 14 maj do të sjellë ndryshimin e shumë dëshiruar, pasi zonat periferike do të jenë prioritare në programin tonë. Mendo për të ardhmen tënde dhe të fëmijëve të tu. Jepi një shans vetes tënde. Voto Evdar Kodhelin, kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë. Ndryshimi po vjen. Vendos ti për fatin e qytetit tëndë.